kur bëhën ndërrime e përmbysje shoqërore, situata ndër popullatën është e pakontrolluar dhe jo normale. Kështu ndodhi më njëherë pas luftës së dytë botërore me Kosovën. Popullatës ju imponuan nga pushteti komunist ndihmë materiale nga pronësia e tyre private. Sot pas luftës së fundit në Kosovë, në për shumë qytetet tona, në për kontenjeret e mbeturinave, hasim me të madhe hudhjen e bukës. Skamnorët luten që gjatë gjurmimit të mbeturinave të gjenë edhe bukë, nga se pas kaq vitesh pas luftës së fundit luftohet për bukë goje. Nga kjo pamje e hidhur e këti shekulli, si dhe vështërsit e shumë familjeve të varfëra në Kosovë, ekipi ynë patë rrugës që t'i kthehet retrospektive së viteve të 40-ta, në mënyrë që të shpalosen disa kujtime të hidhura të së kaluarës. Shumë të mëshuar e nderuajnë kujtime të kohës së ujës, pikërisht vitin 1947, ku popullata e asaj kohë në Kosovë vuante për bukë goje. Në zu viti 27, 26, 27, në një mjerim të madhe ekonomik. Do të pyeti kush po pse, a ishte vetëm lufta shkaktare, jo, a lufta ishte. Mirë po, mas lufte, që të mbahet shteti atëshë. Përsoj krijum, duhet buka që mungonte, se lufta shkatroj çdo gjë. Edhe ajo, si siguroj ajo bukë? Dhe me thonë, merej nga njerëzit që kishin, ata që kishin. Doli një ligjë për gëmullimin e tepricave, që në çdo familje që kishte ara, në një kosh me drith, a i duhet t'ja jepte shtetit të pricin. Kështu quaj të pricin thojza, që ajo ato fshieshin me fshis, hamaret e koshet e kret, merësht e qka gjinësht aty. Kështu që shumë familje ngellen pa kokër misri. Unë nuk kum pas mi, s'kum pas. Veç i në kanë ndodhë unë. Asë u gjojnë ke buka, asë u gjojnë ke mila, asë u gjojnë ke dreth, asë të ndja të zotit. Kemi mlel laboda, nena, përënik, nara, grorës, mësuk. Qytrosenë me qyto një në metë gjallë tomel, kryp, fletke dhe, se tjetër gjonsë kemi pas ka më hangër. Elbi, kur ish i dherë dhe elbi, pa u pjeke që duke mi korë e mi morë mi pjekë në qërepë. Dhe në shkohë që repiti, nështë, e me saqë, e mi marë mi blu pak e mi hangër. Mi qitë qashtu bukë këse. E pash që u okupum, edhe erdhen tjera kohëna, edhe populata ishte jashtë zakonisht e brengosun, populata e vërfen, edhe ashtu, pa luft, edhe pa ardhje në këtyne, atëhere filloj një aksion i të mërshëm, mledhja e të gjith artikujve ushqimorë që ka një fshatarë për shama. Gruni, drithi, krejt, gjitha drithnat, të gjitha perimet, të gjitha mishi, gjitha shtonzve shpijake, mishi pulave, vot, krejt, ato i rëzhimi i atëhershëm, komunist, i planifikoj në përmes të kshilave të ashtu qujtura populore, kshilat venit, i planifikun, regjistrun të gjithë fshatarët,
s'len gjën pa regjistru aty, edhe i qojten këto të dhëna, i qojten këto të dhëna, i qojten të prica. 45 dish baba, 3 dit, jenë konë prej Shqipnije, prej këtut për 1300 vet në dek, gra burra, kanë ardhe, në kanë thirë për ushtore dhe në kanë marë së prëvod, mundë me thorin, e në kanë qurë në Gjakovë. Me 10 frërë në kanë marë, e në kanë qurë. E në kanë guju një shpiqë aty një faroborri, i kom harë refan prothit, refan tha urdna, komandant thaj, komandant vëllavën ushtore tjetin, falemunja se unë nuk kom kërkon shpi. Baba më ka dekë, pasën inë më kanë marë krejtë. Sans më kanë lënë pa morë në trupë të unë. Me kije, me kere, me ljope, me vishje, me tesha, me kompire, me grunë, është ka ka pasë, me tyrë në tokë, ta në mi kanë marë. Unë jam i lem 27 më sejnë. E atëheri kom pasë 20 djetë, kur është më hi partia këtu. Partia kur është hi këtu, jemi konë shumë të tërënditun, se e kemë përjetu e ma përpara në Jugoslavinë, e kemi ditë që konështë ajo, po kje ke edhe pak me zezë sa jo. Pse ke edhe me mytje, ke edhe me dhune, ke edhe me plaskitje krejtë pasunis. Që në da, po asë një ka fshatë bukë në shpi. Mojët i ka fshi dhe rojë në kalonë, apo që ti ma gjokë i ku po merë shafo bonë. Po, me të lonë me dikë. Po... Ku e qojshin atë ushqime, atë zgjana, ku i qojshin? Drithin e ka qu për Rusije, dhiti ka qu për Rusije. Po... Bukën, mojën e ka fshi, drithin e ka marrë kretë, s'ka leon pikën kërkund. Me ka dasht me leon popullin me dek uni. Pushteti asaj kohe kërcënon të populaten se kush nuk jep të pricat është armik i popullit. Ata që rezistuan përfundonin në burg. Bëhej fjalë për të prica e populli po vdiste për bukoje. Populli nuk kishte kur gjë të pricë, a i s'kishte për veti. Po vetë termini të pricat, dorëzimi të pricave, ishte një termin shumë i rrenshëm, nga se nuk kishte populli kurfar të prica është me dhonë, me zi kishte për ta ushqyve të vetën, e vetë. Atëherë filloj akcioni në përshpia, se cilje e marte, beheshin konferenca gati për natë, edhe aty aj udhëhesi e lidzon të ti kimi dorëzu këte, edhe i ja tregoheshin afatin. Këto afate ishin mjaft të shkurta, nestra, mas nestri, që nuk e dorëzon, atëherë vinin kërsnimet, kërsnimet ishin të hatashme. Ai që nuk e dorëzon, të pricën për shemull, ai e merte një epitet, tradhtar i popullit, njeri që e pengon zhvillimin, ai që nuk e dorëzon të pricat mund të burgoset, edhe i qunin kulak, ata që kishin pak ma tepër, i qunin kulak, kulak fjallë ruse, njerës të pasën e tjera. Këto ishin kërsnime. Shumë kush edhe është maltretu, është thirë në këshillat e venit, pse nuk për e dorëzon, ai s'kishte ku me morë, manej, torturat të ndryshme edhe burgime, ka pas edhe burgime të shumë. Grumbullimi dhe marrja aty në pasurive e shkaktoi varfrin. Po kjo varfri goditi më shumë ti të varfrit që ishin totalisht skamnor. Një nëra to familje në një gjenje shumë të vështirë të ekonomike ishte edhe familja ime. Ajo ishte edhe para lufte, familje shumë e varë. Jemi rritë me shkamit madhë. Edhe
kjo erdhi masandej si kurorzim një si ta quajnë një katrahur, një tragjedie, sidomos për familjen. Se s'kishim katë jamani. Atëherë dy vëllezërit unë i kisha ushtar, unë isha më i vogli në familje, babën i kisha të smur, nënën e verbit. Isha 14 vjeç, isha zot shtëpie, në një nënë edhe shkolla, e cila edhe ajo kishte dertet e veta, se ishte mas luftës. Edhe shkolla si shkollë kishte probleme shumë, në gjitho pikpami. Mirë po, ne vazhdonim shkollën, edhe përpiqeshim të mësonim. Si ndodhi kjo tash? Unë isha në zonë si i Fillores atër, viti kjo katërt Fillore, me matskonje, maturi, që ishte përgjithshme për krejtë Kosovë, për krejtë poplin, për, si do mësë Kosovë kjo u rëndu më shumë, tu mëndu se Kosova dolin nga lufta pak ma e rujtur, ma pa shkatru me atër në ripnin krejtë. Kështu që pasu në ato ditë të vështira, krejt popli i Kosovës, si do mos i fshatit tim, kush më pak e kush më shumë, ushqimi kryesor ishin hithat, uflat, barishtat e ndryshme, edhe qumshti. Nuk kina pas buk, edhe e kish pa më shefa i shoku jam do mil ble, me thas. Edhe hini kë i rashishit, Rustem Hamza, me atë partin e vetë, e i fshin i malin, milin, drithin, pejkoshi, nuk në la piken kur gjo hish. Edhe, fali Zotit Tomel, si ujt, gjonja Tomel, si fali për një, mësë me dek gjinja krejt. Qa me bo, dikush kish, dikush nuk kish mil, edhe marshin hithat e marshin e grishin, e bëjshin skrop ma ta tomel e vlojshin, tomel bol, e ka pak mil si skrop, me majt shpirtin. Edhe pështojshin dikush kush nuk kish mil, veç hitha dishin, më ka dek njerin në shpi, o dek në dolovë, bile dolovë në dini, o dek njeri kanë pru dekun uni, se s'kimi pas. Më ka dalë vlau për para këndaj urës të bakit, me kali. Më ka anë i suf, hajde hyp në kali, e falbi mu, këmë anë, ja. Bëca syl, ullu njëherë, ju drëshin kom të uni. Erë bëca syl, u që këmë qelë kuferni, këmë anë buk. E këmë hypa të në kali. Këmë mardhë mes gjysën në rrugës, pepajt këtu. Tu ka e thëmija të okën gjëna me eshtë një. E këmë anë bëca syl, e kom mirë me ka të zhu. Bëza syllë he, shka në tukaj, së të thëmja, dhe kur të t'jo, bëtë. Shka kanë kur gjo, shka kanë bëza syllë. Jonë të dhe kuni, bëtë, ta. Jonë shkep kretë më dhajtë në përshpia. Njo të në, njo në zhubë, njo në konë në guske, njo atje, jonë shkep thëmja të dhe kuni. E jo marë të shpia, ka marë të shpia. Bukën të prej kasa, që kasa gëjma. Lodhë unë të thonë, bukë që këshin kërko. E ka për më të asyllë, e ka prej rizka të vetëra, sa grima kështë të mime, e ka thonë, bukë. Tha s'ka më bukë, të i prëvu, a dhe ta shri shkreti, ja kanë plasë vajtë tonë të mija të unë të dekë. E unë e prej ushtris, e kom bajtë pa dekë unë, prej ushtris. Ju kom shu pare, paketa, tesha, sanë, prej ushtri, ju kom shu, vetën. Kena kalu sa ku, kom nëjnë 15 dhe tu, jonë këthuja nëj, i kom lënë këtu, tokën gjëna me shti. Sanë ma shpirti s'keshim. Kur një sanë nuk e keshim tyrë tokës ma shpirti, atë tesh, atë gjonë, atë pljopë, atë vishë, atë ish, ish. E kom lënë babën, dekun, ata ashtu e mërën. Me fshri, s'koshat fshri kanë. Edhe që ta milë që ke pasë në magje, me ta pa gjithësot pak ma shumë se një bukë ta këshin marrë dhe ata. Se li e mu tjetër gjo. Popli e murë fushën. Ku erë prëndera që i dulin pak barna, pak hithë, pak ufla që u thomë nabin, e murën fushën me ziqa si.
për më mujtë me pështu familjen mës me dek uni. Edhe, da që konë të merën, da që nuk konë, gjimja jënë së muë, ty hongër barë. Ty hongër barë, se barën vëzgjoja hanë, se gjimja nuk e hanë barën, po më mujtë me gjithë një grimë, milë, me krypë, e me bon, pak si qullë, me që tha, për më mujtë mu fornizu. Që nuk harrohet kur është ajo që vëndë e sahër jam njësë prej shpije i uritur. Edhe nuk kom arritë të mritë shkolla. Kom gjetë në gjysë rrugës. Edhe pse shkolla nga shtëpia ime është largë 3 km në Strelcin Epër. Tu Lëbushë, Strelcin Epër, u qatë qka. 3 km, unë ngjetësha në gjysë rrugës, se nuk më bëshin kombët ka uria. Kjo kujtime më e mirë ishte kur mësuesi im. Atëherë Rok Gega i quajturi, vinte nga shkolla, me shokët mi se i tregojshin shokët. Dhe ata ishin ashtu tur, po unë isha edhe majuri, se asë nuk isha lop, asë kisha gjo, që të bilet pi qumsht. Kështu në një koshi, fqitë mi, në kanë një mu, do të një mu, po ta s'kishin edhe të përveti, që ata ishin familjet shumë dha numerikisht, tu që nuk dilte, me i dhonë edhe dikuj, po prap, nipnin, po nga një ndote që isha po ngron fare. Ngelësha në rrugë, vinte mësusi Rok Gega edhe mërte. Vinte bukën me veti, se mësusve ju siguronin. Kjo është një mërkulli, nuk i leni mësus të rritur. Edhe i bukën e vetë që ja kishin nda, që da në ushtëri buka, e vinte ullëte afër me, hajsha pak bukë, edhe mërësha këmbët e bashkë me mësusin e më shokë shkojsh në shkollë. Qatë traksion që kishim i tipsi që i këshin qitë, ardhë me në prungë kishim i vërsh që ka për mi fabrikë. Ka ardhë me tipsi vlau, e ka gjithë një shtrinë, që ka më bra, thëtë marova uni. E merë, se cilë kishim atë, kanë i gjyllë në tipsi, e merë gjyllën e vetë e pëqatina edhe ku ardhë, janë nisi më hongër, Për thëmë, hadë, tha, unë e këmë hongër. Hadë marë, tha, bukë, po këmë hongër e po kesh. Hadë, tha, vëllaj, tha, gjeta i njeri, tha, të ljodhen, i shtri, ja këmë dhonë, hisin te me vëllaj, unë e zë, hani, ju, hani. A di shka përbojmë, tonë në damë ka i grimë, ja dha matine. Po atë ditë, kur ma ngitë, si mi konë, së qatë ditë. Tonë në damë ka i grimë, ja dha matine, a i hisin e vetë e kishë padhonë që ati plakin rrugë. Thejke baba jem, thejke shkem buk. Ani ma për buk që ma shka kërkush buk. Shkem buk, shkish kërkush, badaj i radhi na i grim, se kërkush nuk ish. Ljodh me dek gjinë e në konë, dhe në dek. Tomel ka pas. Tomel po, pishim tomel pa buk që ashtu. Vetë kep të jenë këndal, kep të reja, i në gjyshim në kryp, në shuplak dërës. I hajshim fletë pa bukë, pi uj, frimu. Që të ujë në konë se bukë as i pikë. Për e nikë të arave, a i dishka e në për e nikë, ferra, grërzë, në sukë, laboda i dinë bu laboda, atë e njënë, atë e topë, kush i lejke, gjithë kush i lejke, së së gjindësë, së gjindësën, ku duke mi mushi kush një plëtë atëherë, të ka pashë për e të avishë në zjarë, në grejë. E qka ju bëjshë aty na i zishim, Me tomë li bëjshin, pishin për qashtu pa bukë. Për vetë, kom lajnë 15 ditë në shpi, vishë kom hongër 2 ditë bukë. Ate, kasë, së mësha me shtinë gojë tomë, më nërë me thonë, jemë konë bon gati tonë kapsë me maru për i tomë litë. Se tomë me pi pa bukë, për dëmë të kë për të përshke kërejtë. E kena hongër, hinë tha, së gjëndëshin, barë tërfojnë, Kanë dek halë këpër tërfojnë, kanë morë tërfojnë, kanë zika në ngër. Livore ahi, i kanë, bo, përshë i kanë hangër se qasje në konë krizë, tonë me vdekuni. Atëherë ishim 13 antarë, edhe erdhë krytari i rrethit, me sejmen të vetë,
edhe në bastisen, në gjetën do grun, ishin 600 kg grun që e kishim do për familjen tonë, ishim 13 antarë, edhe me fshins e muren edhe qunë. E muren kretë. Ku i dërgonin? I dërgojnë magazina, prej magazina e ushqeshin ushtrin që e tatë partizano qetnike që ishin gjithkun të shpërndom në përshpija në terenin ton, por mas shumë të si mas asaj që kom dëgjuat herë, i dërgojshin madzi, duke ditur se mali zi nuk ka pas bujqësit zhvillume dhe artikuj ushqimor, por disa i qeshin edhe në Shqipëri. Por marë rallë në Shqipëni, i që ishin gjithka, veç popullin ton me lonë pa buk, ishe dhe ajo politik, me lodhë popullin për mësë më mujtë me reagu, aty ishte edhe politika. Po të në kanë pasë, qëli ka pasë kaj rrisë të buku, me qatë rrisë mi pajtu smitë. Si qëli që ka pasë 3-4 pasë, kanë pasë kaj rrisë. Ma atë rrisë e kanë hogër për dre, nështë a për darës kanë pasë. Sa ish fështirë për shumë dhe? Fështirë, që dhe print o 200 milion vetën këtë që e miru të smive. Sminja kajke, shumë i bërë. Unë atëherë isha mësus në fshatin uqë edhe dilësha në teren për ti më ledhur në zansit në shkollë, për ti tërheqë në shkollë, edhe në fshatin Bollëpoj. Kjo është shushica e ullët. Ishte Ibrahim Alidemaj, ta po vjen ham drek u qudit. E kishë morë një kalanicë, kalanicë është një pjatë e modhe, e kishë përshirë do tomëll, edhe rralla të këtu ka pak bukë, edhe kështu që për qatë ditë unë giva. Populli shqiptar në përkoh i përvuajtur mënyrë të vetme dhe armën më të fort ndaj pushtuesve e pati mbështetjen dhe solidarizimin e mes veti. Këtë dokuri jo rallëherë e futi në jetë duke ja kushtëzuar vetë vetës detyrë që nëse kam unë do të kesh edhe ti. Kjo ishte metoda e fundit që i mbeti popullit shqiptar për ta mposhtur pushtetin e egër. Sikur mos ishte atëherë solidariteti, shumë masovikisht kishim vdek njerëzit, me gjithë se kanë vdek, po jo masovikisht. Një, e dyta edhe gjatë luftës funit, populli jonë ka qenë shumë solidar edhe ka ndimu. Për shembull populli Dukagjinit edhe këtujt kanë qenë ima Drenicës. Edhe porosia ime është edhe tash, kur shofim skamort njerëzit e varfër, jemi solidar me ta dhe t'ju nimojmë në gjithë për këpame. E kam përjetu atë ko edhe sot fëmijët e mi që ditën që une nuk e lo asë një thërmi kur ha bukë. I më ledhi sepse nuk mund e harroj që s'ka mund shkoj në shkollë nga uria. Une të në herat lipi bukë fëtëft më hongër, qëllë e mësë milion më shkudam. Se e di si ka të thështatëshën, së kërë që e kom nëjë për kohë të Austrisë, jem kohë një vogël atërë, nuk më i me majtë në manë, ati së kom përjetu vetë. Veç, për që atë punë, kom qef me a ditë këmetin, e mësë me që udamë se që aja është jeta pa bukës që të otë. Ku mësë të a ditë shyqin, vjen edhe që aja. Duhet me rujtë, së kërë ku ka shumë, së kërë s'ka eqë, mi a kujtu që sene, e mirujt. Kimi hek, shumë kimi hek. E këta tash të bojnë hësap, këta tri, të streja, të sesh, e nuk e kanë prëvua. A duhet murujt sot buka? Qësh nuk duhet murujt sot të në heret? Na e kem përjetua edhe zorin, edhe qka është ajo. E për me i dalë njëhem njëj njëri duhet me punu token. Duhet me mjellë, pa marë parasysh që sot po thonë djemë të ri, plehi i dërgjavës shtrajte, fare e grunit shtrajte, fare e kolomoqit shtrajte. Kure kien shpiton dhe buken, pa marë parasysh jezin gjin. Kure të bëleze me marë buken të tërkun, atëherë buka nuk e di që është vjenë. Sot për dhonë është pak lirë, nuk po ka sapë. Nuk ma mërmenja që ka me nejtë qështu.
Kam ardha I vakt që duhet mu që u natën e me mjëllë, e me punu, që me pas ham për veti edhe me pas për kojshin që nështë asekari ka shatë bukë, e me një mu kojshis tanë. Shumë kemi gjithë sëtë në Kosovë që janë në skomet madhe. Fëjke midja jenë, të diki thufi, e fshishim grunin, me kuvala tëre, të menjë. Edhe u shike, u shike, u shike, nona jeme, në shëqemis, e në ishin një farë fesin kërje. E fshishin ata grunë mire, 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 mire. Tha një kokër, ku është ishin më thuj, nuk e leshin, se fejke mi gja jam në qatë kokër rëbërëqiti. Qëke në thes? Aha. Trith. Trith, përshetë. O, mosë dërë dhe bukën e zotit. E zotit të thef qafën. Rëndësia dhe kujtesin ndaj breqetit duhet të jetë në theks të veçantë edhe sot, kur dihet se edhe sot shumë familje në Kosovë vuajnë nga uria. Momentet dhe tregimet që I shpalosëm gjatë këti emisioni, le t'i takojnë të së kaluarës, andaj le t'a ruajnë breqetin dhe bukën e Kosovës, dhe kush me pak e kush me shumë t'u ndihmojmë atyre që kanë nevojë.